Leonida, Newborn, monumenti i pavarësisë, është bërë traditë tashmë që çdo vit merr nga i pamje të re dhe përcjell një mesazh. Po këtë herë, në këtë 15 vjetor? Këtë herë është thjesht politik nga Newborn është shndruar në no new broken republic, që do thot jo një republik të re të thyet. Ideatori Pesnik Ismaili thot që këtë vit po përshohet mesazhi se në Kosovë nuk duan një republik të thyer, që indirekt në kupton që nuk duan edhe një asociacion të komunave me shumicë serbe që do të thyet e republikën tash 15 vjeçare e poashtu. Kërkohet që të vazhdojmë me punën që kemi bërë deri tani e të mos të ftohet republika e ndërtuar. Leonida, të falenderoj. Faleminderit për përcjelljen e kësaj atmosfere. Ishte Leonida Bajrami, drejt për së drejti nga Prishtina.